skam kryetarin e kësaj komune, zotin Ilir Ferati. Nderuar, faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit ju për mundësinë. A mund të na tregoni fillimisht si është gjendja në komunën e Istogut pas vërshimeve që kanë ndodhur gjatë ditës së ejte? Në kohën kur po flasim fatmesisht uji, shumica ujit veç që është rrek dhe është thyrë në shtatën e tij. Mendoj që është lehtësuar të them që është komplet e menaxhueshme, njerëzit janë jashtë rrezikut për jetën, çka është më e rëndësishme për neve si institucion. Çka kemi ndërmarrë si komunë, që më njëherë ditën e nesërme kemi përmes shtabit emergjent, kemi themeluar tet komisione të cilat kanë dalë drejtën dhe qysh nesër më gjatë punës tyre do të finalizohet dhe ky raport do të drejtohet ose adresohet në drejtim të qeverisë së Kosovës, Kosovës, njëshët presim sa më shpejt përgjigje, pasi që jemi në kuadimi dhe njerëz të cilët juan prekur shtëpi kanë nevojë që t'i kthejnë ato në gjendje të banueshme dhe t'hyjnë ato. Mirë po, kryetar, a mund të na tregoni më detajisht cilat pjesë të qytetit kanë qenë më të prekura? Kanë qenë fshatrat apo vetë pjesa e qendrës së qytetit, cilat janë kanë qenë ato pjesë më të prekura? Pasi jemi në qytet, po filloj për pjesën e qytetit që ka qenë, po them kështu, i sulmuar për dy pranë vërshues që janë historikisht që kanë krijuar këtë problem në Stok, është pronë vallëvonës së quhet edhe i Çaushit, do thotë janë pjesa e dalës së qytetit, shtëpit edhe biznesit që kanë qenë totalisht të mbytur. Ato filloi prej podrumit edhe kotët. Por mandej po filloi prej pjesës së Mivadës apo fshatave që kufizuan me komunën Skënderajt, që është nga Usha, Rakushi, Dy Kërnina, Çalnovica ose Oni që është e banuar me komitetin serb, duke dalë në Zalc edhe ndraj që kanë qenë pika më kritike në cilën kemi pas rrezikim edhe për jetë njerëzve. Të jetë të njerëzve, do të kanë qenë shtëpi të mbytura, lagje të tëra të mbuluara me ujë nga pranë vërshues që vijnë edhe prej Bjeshkëve, por edhe për shkak të densitetit të madh të treshave që ka qenë në komunën tonë. A çka ka ndodhur me banorët e asaj pjese? Janë strehu diku? Si janë tani? Si është gjendja shëndetësore e tyre? Po, fatmesisht fal edhe reagimit të ekipit tonë lokal zyrtarëse, policisë së Kosovës si dhe ekipit të kërkim shëndetësimi të FSK-s. Reagimi i shpejtë ne kemi mbërritur që me ku me largu për shtëpive të tyre dhe e kemi strehu në objektin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Stok, që kësaj ka qenë objekt që ka plotësuar kushtet për strehim të qoftë për një natë apo dy, për shkak se ka pas ngroje përmes kujt që kemi ofruar batanie si dhe përmes kontratave komunale kemi ofruar shujt për atë natë dhe vizitë mjekësore. Gjendja e tyre mjekësore ka qenë mirë, të nesërmen dhe pas nesërmen shumica për tyre vetë janë kthyer në shtëpitë e tyre. Çka po bëjmë natash është ofrojmë pa kohë shtimore që shpeditë të nesërmen në mënyrë që ata të mrin ta thynë në siklet e jetës prapë dhe sigurisht që përmes raporteve dhe përmes kompenzimit që presim takimin nga qeveria e Republikës Kosovë, sepse është në fund fundit edhe obligim për post institucional dhe njerëzor kur i kanë po edhe vetë me sy të tyre gjendjen siç ka qenë nëpër ato fshatra, prej ujit të shtëpitë mbuluar totalisht në ujë. Për momentin gjendja është stabile, uji është rrjekur, do të jemi në vëzhgim situatës bashkë me policinë dhe ekipet e zyrtarëve dhe po presim që të përmirësohet koha dhe të reagojmë sa më shpejt në rindërtimin ose në renovimin e shtëpive të cilat janë dëmtuar për ujit. Normalisht që në raportet janë të cekura edhe bezdjesit, normalisht është e cekur dhe bujësia që është jashtëzakonisht e dëmtuar. Dihet se Istogu është e dyta herë mbrapa dy muaje që po goditet prej vërshimeve dhe besoj shumë që edhe raporti i parë që kemi adresuar në drejtim të qeverisë së Republikës së Kosovës, domethënë edhe raporti 2 që do të adresojmë tash do të ketë përgjigje pozitive në mënyrë që të mrim të kompenzojmë ose të ja ulëtojmë sadopak këtë dëm që ju kanë ndodhur qytetarëve të komunës së Stogut në këtë kohë. Normalisht që ka komuna që janë të goditur edhe shumë më shumë se na edhe Mitrovica edhe Skënderaja me cilët solidarizuan edhe mundu sadopak sidomos Skënderaja përmes ekipit të kompanisë tonë lokale që kemi ambienti me ndihmën sa të pak në pastrim edhe në rehabilitim për të gjendjes që ata kanë shumë atë keshë se komunën tonë. Keni pasur mundësi që t'i delni në ndihmë, ndonëse edhe ju vetë si komunë keni qenë në një situatë kritike, t'i delni në ndihmë edhe komunave të tjera, siç ka qenë Skënderaj, Mitrovica, Klina? Po Skënderaj, përmes ekipit të dhashtë, ekipit të pastrimit të ndërmorës ambienti, kemi dalë në ndihmë dje edhe sot, për shkak se të neve që sulë gjendje pak më shpejt dhe domet kanë qenë pak më të vogla se në komunën e tyre. Deri më tani e përmendët që janë kriju komisione të veçanta, keni arritur të nxirri një konkluzion, një shifër se sa janë dëmet? Po, në vlerësim preliminar me më thonë që prej të fillu prej bujqësisë që është godit dikun rrëth 100 hektar grunë, që janë godit komplet ushqimi për kafshë, që janë godit 5-6 angarë që kanë pas dhe të dëpënume ushqimi në kafshëve, po ashtu edhe përmëtaria e shpesve, tuk e kalu të infrastruktura publike që jemi matë godit dikun si ma dresime preliminore rrëth 700 njëra për lëgajtë të domi që kemi psu për këtë një vërshime, rrëth 12 ura më stasim për rrugë, cilat janë
ngritur se është më stosin për sistem kanalizimit dhe sistem të ujit pijes që ka qitë në sipërfaqe fuqia rëmbyesh me ujit, edhe duke kalu të bizneset të cilat është pak ma specifike dhe dëmë ku pak ma gjatë për me përlogarit domin e sakë se sa ka ndodhë në komunën e Sovët edhe në bizneset e komunën e Sovët. I përmendet të gjitha dëmet që janë shkaktuar në shumë sektor të ndryshëm në komunën e juaj. A keni arritur ta bëni llogarinë edhe sa kohë duhet për të riparuar pikërisht këto që i përmendëm pak më parë? Po që është ma emergjente të menoj që është çështja e rehabilitimit të shtëpive të banimit. Dhe më vëshë me një përgjigje shpejt për qeverisë Kosovës, që edhe kanë obligim edhe institucional, besoj që ish dashëm me ana fillimit të muaj shkurt në rrim që ato shtëpi të paktën të kthehen në gjendje banimi. Njerëzve janë prish shtëpi të dyja, njerëzve janë prish dhomat, njerëzve janë prish mjetet që qofshin ato elektrike që qofshin me dhomat, cilat i kanë shfrytzuar për ngroje dhe kjo nuk pret procedura standarde të operimit. Mendoj që kjo do të trajtojmë emergjent, trajtojmë shpejt situatë edhe bëj thirrje thjesht si kryetarin e komunës, si nishtetarin e komunës të dëmtuar, që reagimi i qeverisë Kosovë të jetë shumë më shpejt se sa në procedurë standarde që parashohen ligjet në fuqi. Sigurisht që ligjet tuaj na parashohin edhe procedura emergjente, sepse populli i Kosovës nuk është thjesht nuk është i kalitur me jetu ose me kaluar emergjenca, mirë po mendoj që 20 vjet pas lufte, me institucionet tona, me shtetin tonë, me buxhetin e Republikës dhe buxhetin komunal, do duhet që sa më shpejt të dalim ndihmë dhe thjesht shtëpitë tyre të bëhen banueshme për fillim. Prandaj ka buxhet të mjaftueshëm komuna apo keni kërkuar ndihmesa edhe nga niveli qendror? Buxheti komunal për emergjenca është rreth 20 diçka mijëra, që është si pamjaftueshëm me trajtu absolutisht ndoshta edhe një ose një shtëpi gjys, për të thënë kështu popullore. Mirë po mendoj që qeveria e Republikës së Kosovës ka buxhet që trajtu të rastë dhe mënojë që duhet të jesh shpejt dhe me trajtu në mënyrë emergjente. Keni bërë ndonjë kërkesë deri më tani në institucionet adekuate, do të thotë tek qeveria, për ndihmesë? Do të ndajë se na ka ardhur një kërkesë, po duhet të quhet lirë shëshorakë në orën 2:15 e kanë pranuar një email në zyrë në emailin e kryetorit që e ka kërkuar me dorëzuar raportin preliminar domën në orën 2:30. Po na vështirëshim të grumbulluar donat dhe të bëjmë përmendimin e donave prej trenit. Shpresoj që të ketë qenë gabim teknik. Ka dhënë një afat, do të thotë. Afat 50 minutësh. Si jeni përgjigjur kësaj? I zyrtarit për emergjencë bashkë me drejtorin e emergjencës, që kanë marrë, kanë trajtuar dhe kanë bisedu me agjencionin për menaxhim të emergjencave dhe besoj që nesër deri në kohën e mazdisë do të mrim ta dërgojmë raportin preliminar në formën në cilën e kërkon edhe po them këtu udhëzimi administrativ për emergjencat, që gjatë e cila më pak po më shqetëson, sepse mendoj që këtu procedura standarde duhet thjesht ta gjerim mundësin që t'ja bëjmë një bypass kështu inteligent, po e thëmë, një që pa e shki ligjit në rrim me u përgjigjë në kërkesa që i kemë të morën arë direkt për vizitave të erën edhe për qëtarve të. Kemë parë që krerët e shtetit ka bërë vizita pikërish në këto komuna ku edhe vetë janë vërshuar. Keni pas vizita ju si komun dhe cilat letemi kanë qenë zotimet e krerëve të shtetit, qoftë presidentës, qoftë kryeministrit, apo edhe nga kuvendi i Kosovës, deputetet që e përfaqësojnë? Po, kemi pas vizita edhe për kryeministrit, edhe për deputetet dhe për presidentës, jo, nuk e di pse. Mirë po, në vizitat e dyna, sigurisht janë zotu për kraje, sigurisht janë zotu për bëthëm një përgjigje pak ma shpejt se sa zakonshme në raport me domet, se dhe të nëmërën shkatu dhe në raport me kërkesat që ne kemi me i drejtu si komunë në emër e qytetarëve të komunës së Togut. Ti është uroj që të mos jetë vetë vizita, sepse menoj që nuk është koha që të nërmorim ose të cilëmi politikisht, menoj që obligimi që qytetarët na ka dhënë neve duke na ngarkuar me pjesën e institucionit, duhet të kthehet në punë, përgjithësi edhe reagim shumë shpejt, sepse njerëzit tonë janë pa shtëpi, njerëzit edhe qytetarët tonë jashtë, po shihet edhe temperatura që është tash në kohën kur po flasim dhe sigurisht duhet thjesht me qitë vetë që të publi, përse që shëshin nina, të ishim në situatë që janë atë asat, dhe të reaguaj me atë përgjësi dhe me atë njënë shpetuar në apart me kërkesat që i kam pranu. Me gjithat në donë se nuk mund të abim do një diferencijem në mes situate si cila familje është dëmtuar më shumë ose më pak. Po ju si kryetar besoj që keni doan terene, keni pa së rastin të takojnë me shumë familje. A mund të aveqoni një familje ose diçka një biznes që është në gjendje tjetër? Po, më thonë me besim plush është për vizita që i kam pasë në se cilë lokalitet edhe në kohën sa kanë qenë të ndodhë vërshimit, edhe pas që është të rejkuj edhe bashkë me Zjarfiks, edhe bashkë me ekipet e FSK-së cilë përdu me shuzur rasit, mi falenderu për punë njërë zakonisht personale, pika me goditë është shatit rej edhe konkretisht familja Jahaj që është lëgjë tërë, pa dashë në janë ashtë kalu absolutisht familje tjere, sepse përthuj që të gjitha janë të goditra, mirë për familje Jahaj është edhe Dauta janë familje që janë goditur më shumë këtë që kanë pas nevojë që bëjmë edhe evakuojmë më shpejt për shkak të ujit rëmbyshëm edhe nivelit lart ujit që ka bizotnu në lagjet e tyre. E dim që në të gjitha komunat ka mungesë të
të ekipës së zjarr fikse çosh organeve të tjera të emergjencës. Sa keni mund t'ja dilni në kohë për të ndihmuar qytetarët? Po duhet të përmend si fatmirësi në fatkeqësi ka qenë se nuk kemi pas të mbulum komplet territorin e komunës Stogut, sepse me numrin e ekipit zjarrtisë që kemi ne sigurisht do të ishte totalisht e pamundur me reaguar në kohë. Mirë, për fal angazhimit, fal profesionalizmit edhe fal guximit që ata kanë treguar edhe si qytetarë, jo vetë zjarrfiks, kemi rrimë dal ndim. Po them kështu në kohë, ndoshta aty rreziku edhe zjarrfiks rreziku edhe makinëri të cilat janë jashtëzakonisht të kushtueshme tash. Për mi evaku, një për evakuimin e cilat e kam përcjell me sujtë e mi, dhe ka qenë konkretisht edhe në fshatin daj, afër rrugës kryesore që shkon prej për komunën e Klinës. Edhe ata e kanë dalë me evakuimin e familjes prej 12 anëtarëve, që patim shkurtisht pa prej koma asnjë qytetari në, po them kështu, në ujë. Me numër banorëve ne atakojmë edhe 12 zjarrfiks të tjerë. Po zjarrfiks që kemi sigurisht është një kohë gjatë, që ata janë detyruar, sigurisht refleksët e tyre bien edhe thjesht kanë nevojë që të rifreskohen edhe aty, sepse po mbetë ashtu, prapë kjo është obligim të saj qeverisë edhe i kuvendit që të jeshtë me idhën udhë profilizimit, jo profilizimit si zjarrfiks, me idhën udhë gjendjes ty në raport me ligjet cilat i kemi në fuqi, ose të bëhen thjesht zyrtarë ose punëtorë të Ministrisë punëmbashme, ose të Ministrisë punëmbushme, të Ministrisë të punëve të mbrojtës, thjesht të morën kohë edhe të dim ku është adresa që ne thjesht kërkojmë rritjet në numrin e zjarrfiksit edhe kërkojmë përkraje për ta me makineri. Janë makineri jashtëzakonisht të ushtueshme edhe është gojë. Cila është mungesa e zjarrfiksve? Cila është arsyeja e mungesës së zjarrfiksve? Mungesa e arsyeja e zjarrfiksve është thjesht mos aprovimi kërkesave që ne i drejtuim te agjencioni për menaxhim të emergjencave për hapjen e konkursit të drejtë. Edhe pse me numër banorëve na takojnë thjesht, po them, nëse komunë nëse zgaboj edhe 11 ose 12 shtesë. Kryetarun, falenderoj shumë për kontu edhe shpresoj që të të kaloni sa më lehtë këtë situatë me të cilën jo vetëm ju po edhe qytetet e tjera po përballen. Faleminderit juve. Atëherë të nderuar shikues, ishim në një lidhje direkte këtu nga komuna e Istogut me kryetarin e kësaj komune, zotrin Ilir Ferati, ndërkat që ne patjetër që do t'ju mbajmë të informuar pas pak nga po kjo komunë me informacionet e tjera, derisa tani unë